Mirëmbrëma shikues të nderuar, përshëndetje nga ekrani i televizionit News 24. Në emisionin e sotëm, në puntatën e sotme të programit Alert, do të diskutojmë për një prej problematikave që haset më shpesh në raport me sigurinë ushqimore. Bëhet fjalë për etiketimin dhe një ndër produkte që herëherë rrezikojnë edhe konsumatorin më shumë se çdo gjë tjetër janë nën produktet e pulës, të mishit pulës, por edhe të pulës në tërësi. Dhe një nga cënuesit e kësaj sigurie ushqimore, pra në raport me etiketimin, me konsumatorin dhe këto produkte janë pikërisht marketet. Ato të cilat nuk zbatojnë qoftë vendimin e Këshillit Ministrave për etiketimin, qoftë ligjin për ushqimin, i cili e thot saktësisht edhe të drejtën e informimit të konsumatorit. Ndjekim një material e kthehemi pas pak në studio. Fileto, cung apo krap pule. Këto janë 3 produkte që gjenden masivisht në marketet shqiptare të mëdha apo periferike qofshin ato. Por në të gjitha rastet, marketet vendosin vetëm nga një tabel me mbishkrimin fileto, cung apo krap pule i freskët dhe vendosin emrin e tyre ose të një kompanie për punimi mishi, e cila nuk i prodhon vetë këto produkte, por i blen nga importuesit dhe i shet si të sajat. Përse konsumatori shqiptar nuk duhet të di që një produkt i tillë vjen nga një vend i caktuar, Brazili, Kanadaja, importohet nga një X subjekt apo tregtohet nga një tjetër? Përse konsumatori nuk duhet të di kushtet e përpunimit apo që duhet të gatuhet me patjetër në 70 gradë sipër, që të zhduket edhe salmonela SPP, pasi dihet që ajo gjendet masivisht në këto ngarkesa importi, e veçanërisht produkte pule. Ndërkohë emisioni Alert dhe alertnews.al kanë mundur të mësojnë se tregtarët e këtyre produkteve kanë gjetur edhe një mënyrë tjetër për të mashtruar në peshë, si marketet ashtu edhe konsumatorin. Siç mësohet, kompanitë kanë sjellë nga jashtë Shqipërisë injektor me gjilpëra mikro, me anë të së cilave injektojnë këtyre produkteve ujë, masazhojnë me qëllim që të përhapet e të përthithet nga produkti, duke rritur artificialisht peshën. VKM numër 1344 datë 10/10/2008 për miratimin e rregullave për etiketimin e produkteve ushqimore, neni 4. Kërkesa të përgjithshme mbi etiketimin e bën të detyrueshëm që produktet ushqimore duhet të shoqërohen me etiket, në të cilat të shënohet qartë emri i produktit ushqimor, afatet e përdorimit, emrin e biznesit dhe adresën e prodhuesit, të tregtuesit, detajet e vendit të origjinës ose të prejardhjes për produktet ushqimore të importit, udhëzimet e përdorimit e të tjerë, por kjo duke që nuk ndodh, edhe megjithse disa herë është kërkuar autoritetit kombëtar të ushqimit që të ndërmarrë masa, asgjë nuk ka ndryshuar. Por deri kur shqiptarët do të drejtohen në markete dhe të marrin një produkt për të cilin nuk dinë asnjë informacion, ose dhe kur kjo e fundit është, rezulton e pasakt. Ndërkohë që vendimi i Këshillit të Ministrave për etiketimin dhe ligji për ushqimin e saktësojnë mënyrën e etiketimit të produkteve ushqimore, ndërkohë që sipas ligjit dhe VKM-s për etiketimin, produktet që janë të shkrira duhet të shkruhen në etiket. Ky ishte një material i përgatitur për këtë temë dhe një vëzhgim në fakt në një numër jo të madh marketesh, por që masivisht këto nën produkte pule pra gjenden në këtë gjendje, pa etiketat e duhura. Unë jam në studio sot me zotin Enrico Ceko, është specialist, lead auditor për standardet ISO, përfshirë edhe standardet ISO 22000, falni dhe ASAP. Mirë se erdhët, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit për ju. Dhe zotin Luli Papajani është zooteknik në profesion, pjesë e grupit punës për hartimin e ligjit për blegtorinë, si dhe ka asistuar për vendimin e Këshillit Ministrave për etiketimin. Faleminderit që pranuat ftesën. Një ide e krijuar ndoshta edhe nga inserti. Zoti Ceko, si është standard, si duhet jetë një standard në marketet tona për tregtimin e këtyre produkteve? Duke ditur që produktet në origjinë shtazore gjithmonë kanë rrezik më të lartë. Patjetër. Ne duhet i referohemi në radhë të parë manualeve ndërkombëtare cilësisë. Dhe një pjesë e mirë e manualeve ndërkombëtare cilësisë janë të publikuara nga Organizata Botërore e Ushqimit, FAO. Dhe në lidhje me çështjen për cilën diskutojmë, patjetër që duhet i referohemi standardit ISO 22000, që ka të bëjë me cilësinë, sigurinë dhe garancinë ushqimore, një standard i cili brenda tij ka dhe nën standarde të tjera,
të cilat janë specifike për llojet e ndryshme të produkteve agroshqimore, përfshirë dhe produktet me bazë mishin e shpendëve. Gjithashtu duhet të referohemi dhe atij që quhet hasap ose analizë pikave kritike dhe të momenteve ku mund të kontaminohet produkti, pra që po bën risk. Dhe duhet të themi që supermarketi është një nga vendet me riskun më të lartë që produktet me bazë shtazore ku specifikisht mishi i shpendëve mund të kontaminohen. Nëse do të referohemi të dhënave në Evropën perëndimore, në Shtetet e Bashkuara, në Japoni, në Australi, që si thosh janë vendet që i kanë shpikur standardet dhe i respektojnë standardet, ka të paktën 10 sëmundje të cilat merren nga prania e viruseve dhe baktereve në produktet me bazë mishin e shpendëve në supermarket. Unë po përmend 3-4 prej tyre, që janë salmonella, escherichia coli, shigella dhe rubeola. Të gjitha janë me pothuajse 80-85% shans që të kontaminohet produkti në supermarket. Dhe 15% është kontaminimi i produktit në zinxhirin e furnizimit tjetër. Kur flasim për standard, duhet kemi parasysh kushtet e prodhimit, kushtet e përpunimit, kushtet e transportit, kushtet e magazinimit dhe kushtet, si thosh, të gatimit përfundimtar të produktit për ta çuar në tavolinë. Dhe në të gjithë këtë radhë pune që ndiqet, ne dim shumë mirë që në Shqipëri ka një problematik shumë të madhe. Ligji shqiptar, si thosh, e gjithë hierarkia ligjore në Shqipëri, ku thelbi qëndrojnë ligji për ushqimin dhe vendimi i Këshillit Ministrave në 4, të cilin e përmendëm në insert, janë shumë të saktë në lidhje me këtë çështje. Problemi është që ne nuk i zbatojmë, nuk i respektojmë. Përse nuk zbatohen nga marketet këto? Pyetjet në fakt janë për të dy, sepse kur ke edhe dy ekspertë mirë në studio dhe emisioni, për mua bëhet më i lehtë. Zoti Papajani, mendoj që nuk ka kosto. Nuk ka kosto, por nuk zbatohen. Nga çfarë ndodh për shembull? Unë njoh të gjithë prodhuesit shqiptar që janë përpjekur, kanë investuar në fushën e pulës, në fushën e shpendarisë, në rritjes shpendëve, dhe mundohen që me të gjitha format, me të gjitha mënyrat për të paraqitur për marketet tona mish të një cilësie të mirë dhe pa probleme. Por është ajo që tha zoti Henrik, që problemet vinë më tej pastaj. Pse? Sepse krahas kësaj ne kemi këto firmat e mëdha të importit të mishit shpendit, që i kemi konkurrent në fakt, sepse ato sjellin mish nga importi dhe nuk e pajisin këtë mish me etiketën sipas ligjit të ushqimit. Duat bëjnë një ndërhyrje. Në fakt jo për të marrë shumë me importuesin, pavarësisht se nuk ka lidhje as emrat as nuk i njoh, por me sa informacion kam dhe me sa kam parë, importuesi ja jep tregtarit që e blen në Shqipëri apo marketit në një amballazh 10 kg, 20 kg, i cili ka një etiketë të përgjithshme, qoftë origjinën, mund të ketë analiza, certifikata veterinare. Problemi është, mua më vjen në market i hapur, rifugjo, dhe unë si konsumator nuk di asgjë për atë produkt. Unë nuk orientohem, nuk di. Dhe ky është problemi kryesor në fakt. Sepse normalisht ai importit ka kaluar disa filtra. Por unë nuk di se çfarë po blej si konsumator. Kur shoh një fileto, ndoshta edhe s'është mirë përdorim emra, po edhe pse jo, që fileto pule kazazi. Nuk ka stabiliment rritjesh pulash kazazi. KMY nuk ka stabiliment rritje pulash, thot fileto pule, cung pule, krap pule, KMY. E shumë kompani të tjera, Amadore, nuk e di se çfarë. Janë shumë, janë të gjitha në tregun tonë. Të gjitha. Për të mos thonë pastaj ka edhe disa markete që i riamballazhojnë dhe i vënë emrin e vet.
pa dhënat e tjera duke humbur edhe gjurmëshmërinë. Pra, ta mbajmë këtu bisedën tek rreziku për mua si konsumator. Dhe mbi gjitha nuk ka pastaj ato që ndoshta do flasim gjatë emisionit për rregullat e etiketimit. Unë mendoj që këto subjekte që importojnë duhet që t'i përgjigjen kërkesave të ligjit të ushqimit. Dhe t'i përgjigjesh kërkesë do të thonë që të shënosh vendin e origjinës. Pra të etiketohet, në etiket të vendoset vendi i origjinës të produkti. Dhe Amballazhi kryesor i importit e ka? Po. Atëherë, pra është fundori që e prish. Është puna fundore, është puna. Unë si konsumator shkoj te marketi. Dhe në market unë nuk shoh që sot vetëm thjesht fileto si shtat juve. Fileto pule, po. Por që nuk i përgjigjet kërkesave të ligjit të ushqimit. Pra nuk vendoset vendi i origjinës. Nuk vendoset vendi i origjinës dhe këto janë dhe konkurrentët tam, sepse ju e dini që çmimet e mishit që vjen nga importi është shumë më i ulës se sa i asaj që prodhojmë ne, i kostos që kemi ne. Për shembull, mund të them që ne kemi një kosto shumë të lartë në krahasim me atë që dalim këto produkte. Unë si konsumator jam i prirur të blej çfarë më pëlqen, qoftë lirë nëse s'kam mundësi, qoftë mirë me kosto më të lartë. Por ama unë si konsumator dua informacionin. Pikërisht pra. Duhet të kemi informacionin e duhur, që unë të marr atë produkt që është që i përshtatet cilësisë që kërkon dhe mundësisë për të blerë. Mundësisë financiare. Atëherë, nga kjo që diskutuam dalin dy çështje. Çështja e parë është cili subjekt është përgjegjës për të treguar se cila është origjina e mallit. Dhe e dyta është e drejta e konsumatorit për të qenë i edukuar, për të qenë i informuar dhe për të patur të drejtën për të ngritur zërin kur e kupton që gjërat nuk shkojnë mirë. Se këto janë tre elementet kryesore që përfshin të drejtat e konsumatorit. Se sa zbatojnë praktikisht tjetër mohabet. Marrim elementin e parë, kush ka detyrimin që të tregojë se cila është origjina e produktit, është i shkrirë apo është i ngrirë, në rastin e mishit pulës. Atëherë, ju me të drejtë evidentuat që produkti që importohet në ambalazhin që ka të parë, ka vendin e origjinës, datën e prodhimit, stabilimentin nga vjen, cili është certifikatat e tjera. Po. Dhe patjetër që ai që është importues i madh, ka dhe fletën e shoqërimit të mallit, pagesën e faturës doganore të VSH, detyrime tjera. Ky person juridik është i detyruar që të gjithë informacionin që ka malli t'ja transferojnë në mënyrë eksakte blerësit tjetër. Blerësi tjetër mund të jetë blerës me shumicë, që do të thotë prapë që e ble të mbyllur me atë paketimin primar, po mund të jetë edhe blerës me pakicë. Nga ana tjetër, ky blerës ja jep dikujt tjetër që në fund fare përfundon në supermarket. Subjekti i cili për herë të parë merr produktin fileto, cung pule, krapule të hapur, jo me ambalazhin primar, kuptohet që nuk ka as ambalazh sekondar as ambalazh terciar, është i detyruar që të publikojë në vendin e tij të tregtimit të gjithë informacionin që ka marrë nga importuesi i pashëm, nga personi i pashëm në zinxhirin e furnizimit. Që do të thotë që në rast se supermarketet e marrin kutinë me këto produkte të mbyllur, duhet që në momentin që e hapin atje te vendi ku ekspozojnë produktin, të tregojnë të dhënat përkatëse, edhe në qoftë se i marrin produktin të hapur nga një tregtar tjetër me shumicë. Disa herë përgjigjet janë shumë të mira, absolutisht, edhe diplomatike. Disa herë i kemi kërkuar autoritetit kombëtar ushqimit të marrin masa. Ne nuk e kërkojmë dot, por pak ne kemi bërë prezent shqetësimin. Dhe në fakt sot në mëngjes kur publikuam temen që do diskutohej në Alert, pra ditën e sotme në faqen tonë në Facebook alertnews.al, publikuam pra një foto, po e ndiqni në ekran, një foto të këtyre filetove për cilat po flasim dhe një tekst të shkurtër. Dhe po sot autoriteti kombëtar i ushqimit ka nxjerrë në terren inspektorët. Pra, një farë, e falenderojmë gjithsesi, por mendoj që nuk është momenti kur të ngrej një media një shqetësim të ndërhyrë, ndërkohë që këto markete inspektohen çdo ditë. Ndërkohë, ne kemi bërë për ta vazhduar pak, ne kemi bërë një vëzhgim në një prej rrjeteve të marketeve, Konat në fakt,
unë duhet ta sqaroj që nuk është sponsor emisionit Alert, por për të bërë një dallim mes të bardhës dhe të zezës. Në të gjitha marketet konad, unë kisha vënë re edhe më përpara kur jam marrë në portalin Alert News me këto, që filetot e pulës, siç po e shikoni edhe në ekran, të importit, që si ka nga vinë, domethënë vendi i origjinës, janë të etiketuara. Unë nuk mendoj që pronarët e rrjetit konad janë më budallëq se tjerët që rrisin kostet e veta. I kanë vendosur në vasketa, i kanë paketuar, kanë vënë disa etiketat pra me importuesin, me vendin e origjinës, me dhëna të tjera afatet e përdorimit, në mos gaboj, me sa kam parë edhe datën e ambalazhimit, dhe një shënim që është shumë i rëndësishëm për konsumatorin në raport të paktën me salmonelen, që thotë të konsumohet i gatuar plotësisht, pra që të kalojë temperaturën 70 gradë. Unë doja ta bëja këtë në fakt për një krahasim mes rrjeteve masive të marketeve, një market në Tiranë që ndoshta edhe ai s'ka arsye të rrisi kostet e veta, por përgjigjem në rregull edhe me konsumatorin edhe me ligjin. Do ndalemi pak te gjendja e tregut të produkteve të pulës dhe nën produkteve në Shqipëri, si është ajo sot? Me çfarë informacione kemi? Sot në treg kemi mish të freskët pule, shihet mish i freskët pule dhe mish i ngrirë. Mish i freskët pule janë të gjitha kompanitë që prodhojnë këtë lloj produkti, të etiketuara sipas ligjit dhe furnizojnë të gjitha marketet në vend. Ndërsa mish i ngrirë që vjen nga importi, vjen ashtu siç e thatë juve pak më përpara, vjen pa etiket. Pa etiket në kuptimin që nuk thuhet vetëm data e ambalazhimit, po nuk e konsiderojnë si data ambalazhimit, data e prodhimit thotë. Po në një kohë që data që vjen nga importi është tjetër dhe data e ambalazhimit është tjetër gjë. Dhe nuk ka pse kur ambalazhohet keq mua. Po, ai vet datën e ambalazhimit aty, edhe konsideron si datë prodhimi. Kjo më orienton keq mua si konsumator dhe sipas nenit 9 të ligjit për ushqimin është e dënueshme. Tash të njëjtë, domethënë përveç kësaj, ne duke orientuar keq, ne kemi probleme me konkurrueshmërinë. Sepse ai më konkuron mua, unë e thashë pak më përpara. Pra prodhuesin vendas. Po, prodhuesin vendas. Dhe unë nuk kam kush të më mbrojë në këtë drejtim. Ai më konkuron për arsye se çmimet e shitjes të këtyre produkteve janë krejt ndryshe nga. Unë jam dakord për konkurrencë, po tjetë e ndershme mendoj. Po tjetë e ndershme pra. Edhe ne këtë kërkojmë. Ne kërkojmë që përballë ligjit të jemi të barabartë. Thjesht, përballë ligjit të jemi barabartë. Në qoftë se kërkohet nga ligji që të vendoset në etiketë vendi i origjinës, të vendoset vendi i origjinës. Unë shoh kohët e fundit që kanë filluar ta vendosin me gërma fare të vogla, që as nuk dallohet fare. Lexohet fileto e freskët dhe vendi i origjinës shnohet në ndonjë kompani, se jo të gjitha kompanitë e shnojnë. Shqyr që e pas ka një pjesë, në fakt nuk i kam parë. Një pjesë e vogël fare e ka. Shumica në markete ku shkojnë konsumatorët në ato frigoriferët, gjysmë të hapur, pra që janë të hapur nga brenda dhe të mbyllur nga jashtë, nga ana e klientit, kanë vetëm ato stikrat e zi. Kohët e fundit mas shumë përpjekjeve, ndonjë kompani e rrallë, jo të gjitha e kanë këtë. Domethënë, unë nuk orientohem mirë si konsumator, për arsye sepse në etiketë unë nuk marr informacionin e duhur. Kjo është shumë e rëndësishme, se në fundit të gjitha ligjet, të gjitha rregulloret shërbejnë për konsumatorin. Patjetër, pa diskutim. Për mbrojtjen e konsumatorit. Kur flasim për etiketën, etiketa e produkteve ushqimore, specifikisht e produkteve ushqimore, duke u bazuar në standard, po do tani po flasim për standardin, duhet të ketë minimalisht 3 elemente. Elementi i parë është cili është produkti, cili është emri i produktit teknik dhe cili është emri tregtar, cili është prodhuesi i produktit, adresa e produktit, e atë prodhuesit me gjithë elementet, me numër telefoni, me adresë emaili, me faqe interneti, Instagram, Facebook, nëse ka. Pastaj duhet vi përmbajtja e produktit, ku të tregojnë të gjithë elementet ushqyes me përqindje ose me gramatur, do me thënë dhe në vlerë relative dhe në vlerë absolute, dhe duhet ketë dhe një shënim që të tregohet se si konsumohet produkti dhe si përdoret në përfundim, ku shkon në shtëpi. Kjo në Shqipëri është më thjesht për produktet që janë të ambalazhuara
me ambalazhin terciar. Ambalazhi terciar është ajo që marrim në fund, shishe qumë, shishe birrës, ku ka dhe etiketën, dhe mungon pothuajse tërësisht tek produktet për të cilat po flasim, ku ambalazhi terciar nuk ekziston pothuajse fare. Jo se nuk ekziston sepse është shkelje e këtyre subjekteve që tregtojnë, por nuk ekziston për shkak të mënyrës dhe, si të thush, për shkak të formës dhe përmbajtjes produktit. Atëherë, për t'ju përshtatur ligjit, subjektet që tregtojnë produkte të tilla janë të detyruar që në vende të dukshme të tregtimit, pra kur flasim supermarket atje dhe Po, ato që vënë aktualisht, që s'kan lidhje. Për çdo produkt që ka dalë nga ambalazhi dhe shitet në atë formë, të kenë emrin tregtar, prodhuesin, datën e prodhimit, datën e magazinimit, përbërësit e produktit dhe se si mund të konsumohet. Në rastin konkret në insertën e pam që ajo duhet jetë mbi 70 gradë, që është elementare, që duhet ta kenë patjetër të gjithë, që është një nga treguesi se si duhet konsumuar ky produkt. E theksojmë edhe për dëgjuesit, temperatura 70 gradë nuk është se shpëton nga bakterjet. Bakterjet e kanë temperaturën, si thush, mesatare maksimale të shpërbërjes 68 gradë. Por ka dhe bakteri që durojnë edhe deri në 85 gradë. Dakor, unë përmenda salmonellin, po nëse flasim për një minutë. Duhet arrim të kuptojmë që në temperaturën 70 gradë, ngarkesa bakteriale e mishit është e tillë që nuk të dëmton. Pra jo se s'ka bakterie në temperaturën 70 gradë. Nuk të dëmton. Por nuk të dëmton, sepse ka një kufi të ngarkesës bakteriale që është i caktuar për produktet blegtorale të lëngshme, për produktet blegtorale gjysmë të ngurta dhe për produktet blegtorale të natyrës së mishtrave. Para një ndërprerje publicitare shumë shkurt. Zyrtarisht shteti, ligji, VKM të detyrojnë që ti të vesh etiketën si prodhues shqiptar. Përse nuk detyrohet edhe një market, një rreth marketesh që produktin që tregton ta shoqërojë me etiketë? Për këtë punë ka një ligj, dhe të gjithë përpara ligjit jemi të detyruar të zbatojmë atë. Ligji i ushqimit, neni 36 jep të gjithë detyrimin që kemi për etiketimin e këtyre produkteve. Mirë, po nuk zbatohet, po kush duhet ta ndjekë këtë? Përgjigjet mbas një ndërprerje të shkurtër publicitare. Kthehemi pas pak. Jemi kthyer sërish në studio, jemi me zotin Ceko dhe zotin Papajani, po flasim për çështjen e mungesës së etiketimit të produkteve të pulës dhe non-produkteve të tyre në marketet tona dhe rrezikun që i kanoset konsumatorit. Do të ndjekim edhe një insert, se çfarë thon standardet në lidhje me këtë etiketim dhe kthehemi me bisedën tonë. Mishi i freskët sipas Kodeks Alimentarius nënkupton mishin që ende nuk është trajtuar në ndonjë mënyrë tjetër përveç se paketimin e modifikuar atmosferik ose paketimin në vakum për të siguruar ruajtjen e tij, përveç se nëse nënshtrohet vetëm ftohjes, ajo vazhdon të konsiderohet e freskët. Mishi si produkt importi vjen në Shqipëri në ambalazhe të mëdha në gjendje të ngrirë duke kaluar sigurisht kontrollin në pika doganore. Këto paketime shoqërohen në etiket, ku shkruhet vendi origjinës, ku shpendi ose kafsha janë rritur dhe therrur, si dhe data kur është bërë ngrirja. Në përpikat e shitjes me pakic ka 2 pika me rëndësi. Pika e parë, shitja në gjendje ngrirje kofshave të pulave, krave të pulave të tjerë. Nuk shoqërohet nga marketi me etiketën që ka në ambalazhin primar, e në këtë mënyrë konsumatori nuk di as vendin e origjinës, e as datën kur ky mish është ngrirë. Kjo është pothuajse në të gjitha marketet, të cilat e hedhin ambalazhin primar pa e marrë bizerverin. Zakonisht përfaqësuesit e subjekteve ndryshojnë ambalazhin, pasi mund të jenë paketime të mëdha dhe i vendosin këto produkte në rafte, në qese apo në kontenjer të tjerë, brenda frigoriferit ngrirës ose ftohës, në mënyrë të papërshtatshme dhe me ambalazhe që janë konform food grade, e për rrjedhoi mund të kenë kontaminime.
shpeshherë vendosja e tyre është aq e parregullt, sa mund të jenë të hapura dhe në kontakt me fruta e perimet të ngrira. Pika e dytë me rëndësi, shitja në gjendje të shkrirë, fileto, krah apo cung pule. Në këtë rast, përveç shkrirjes së mishit sipas rregullave, etiketës së ambalazhit primar duhet të shënohet përveç emrit të produktit edhe termi i shkrirë. Sipas rregullores së Bashkimit Evropian numër 1169 e vitit 2011 për dhënien e informacionit ushqimor për konsumatorët. Për mish tjetër përveç viçit, është i detyrueshëm etiketimi për mishin e derrave, deleve, dhive dhe shpendëve. Rregulloria parashikon që origjina e shtetit antar ose e vendit të tretë ku kafsha është rritur dhe therrur duhet të shfaqet në etiket. Për mishin e ngrirë, përgatitjen e mishit të ngrirë dhe produktet e ngrira të papërpunuara të peshkut, shënimi i datës së ngrirjes ose data e ngrirjes është e detyrueshme. Ushqimet të shkrira. Ushqimet që janë shkrirë më parë dhe që shiten të shkrira, duhen patjetër të shoqërohen me përcaktimin të shkrira. Nëse një produkt ushqimor që vjen i ngrirë nga importi, shkrihet dhe shitet me etiket mish i freskët, është mashtrim tepër i rënd, që sipas ligjeve vendore konsiderohet vepër penale. Ndërkaq nëse një produkt ushqimor, në rastin ton mish pule, përmban proteina të shtuara, shtesa të ndryshme konservant, ato patjetër duhet të shënohen në etiket. Zoti Papajani dhe zoti Ceko e kemi lënë tek pyetja kush duhet të ndërhyj, kush duhet marrë masa. Kush duhet marrë? Nuk e di çfarë thotë Enriku për këtë punë. Në insert u përmend Kodeks Alimentaris. Kodeks Alimentaris për herë të parë ka dalë para 35 vitesh, në 1984. I është bërë një përmirësim mbas 5 vjetësh, 1989, një përmirësim në vitin 1991. Të mos harrojmë se përmirësimi që i është bërë Kodeks Alimentaris në vitin 1991 kishte parasysh hapjen e Evropës Lindore, në mënyrë që dhe vendet e Evropës Lindore të përputhin standardin me standardin e FAO-s, të sidoqë vendet perëndimore. Dhe është përmirësuar edhe në vitin 2018 dhe pikërisht në vitin 2018 në kodeks janë vendosur elementet shtesë në lidhje me çështjet e ngrirjes dhe shkrirjes së produkteve shtazore. Prasin konkret për shpendet. Parashikohet, sepse është vërtetuar dhe nga praktika, që jo vetëm duhet të thënë që mish pule i shkrirë, po dhe sa herë është shkrirë, sepse nuk lejohet që mish i pulës të shkrihet më shumë se 2 herë. Dhe të ngrihet prapë. Dhe të ngrihet prapë. Sepse në momenti që është shkrirë për herë të dytë, duhet patjetër të konsumohet, sepse ngrirja e tretë dhe shkrirja e tretë e pare punës e bën produktin shumë vulnerabël ndaj ngarkesës mikrobiale, por i kanë ikur dhe gjithë vlerat ushqyese nga shkrirja e lëngjeve për të cilat në vlerat ushqyese e konsumojmë produktin. Pra duhet thënë është shkrir një herë dhe apo shkrir 2 herë. Dhe kuptohet që në momenti që thua shkrir 1 herë ka çmim tjetër, dhe në momenti që thua shkrir 2 herë ka një çmim shumë herë më të ulët. Por çfarë ndodh aktualisht? Më fal, Endrik. Por çfarë ndodh aktualisht? Sepse unë jam më afër këtyre problemeve në tregun shqiptar. Çfarë ndodh aktualisht? Kompanitë që sjellin mishin nga importi, e sjellin siç u tha dhe në insert, e sjellin me pako me ambalazhe të mëdha. Dhe më pas këta janë të detyruar ta shkrinë dhe ta coptojnë në pako 0.5 deri 1 kg apo 2 kg apo diu. Dhe janë detyruar për ta shkrinë. Dhe pastaj e ringrin dhe e nxjerrin në treg. Dhe mund të mos dali me emrin fileto e freskët, po del fileto si shtat juve, fileto me emrin e kompanisë. Fileto me që domethënë që nuk dihet as është e freskët apo është e pa freskët, nuk ka informacionin e dur, nuk ka vendin e origjinës, nuk ka datën e prodhimit, nuk janë këto pra, dhe unë si konsumator unë shikoj dhe është me çmim më të mirë dhe shkoj duke qenë se s'kam informacionin. Unë doja të pyesja në fakt për të çështjen e mishit të ngrirë të pulës, trajtimin situatën. Kjo ishte, duhet të thuash sa herë është ngrirë, sa herë është shkrirë. Sa është ngrirë, shkrirë. Atëherë, ne do t'i referohemi përsëri ligjit për ushqimin,
Ligji për ushqimin që në hyrje, thot, në pjesën ku flet për subjektet private, subjektet që merren me prodhimin, tregtimin, manipulimin e produkteve ushqimore, qoftë me bazë bimore, qoftë me bazë shtazore, deri në tavolinën e konsumatorit, janë të detyruar që të zbatojnë mjetet, teknikat dhe procedurat e gjurmëshmërisë. Që do të thotë është kodeks alimentaris dhe hasapi, analizë e pikave kritike dhe rrisjeve. Që do të thotë, edhe në qoftë se subjektet ushqimore që tregtojnë mishin e pulës në të gjitha format dhe variantet e mundshme, pra, jo vetëm supermarketet, por edhe restorantet që e gatuin mishin e pulës dhe ta nxjerrin në pjatë për ta konsumuar, janë të detyruar që për shkak të elementit të gjurmëshmërisë duhet të tregojnë hapat që kanë ndjekur derisa e kanë sjell pulën, mishin e pulës tek magazina e tyre. Dhe e theksoj edhe një herë, edhe pse nuk e kanë, edhe pse mund mos e kenë, certifikatën ISO 22000 ose dhe certifikatën ASAP, ligji shqiptar i ushqimit i detyron edhe një të rreth 25.000 subjekte ushqimore që kanë Republikën e Shqipërisë, të agrobiznesit, të kenë të evidentuar gjurmëshmërinë e produktit. Çfarë do thotë gjurmëshmëria e produktit? Të ndjekësh ham pasapi, si të thosh, të kthehesh mbrapsh deri në vendin e origjinës produktit. Dhe kjo është detyra kryesore e inspektorëve të autoritetit kombëtar të ushqimit, kur bëhet fjalë për kontrollin e mishit pulës në supermarket. Nuk mund të thot askush që shiko, unë me që nuk e kam certifikatën e ASAP-it ose 22.000, s'ka problem se kam gjurmëshmërinë. Jo, është ligji i ushqimit i Republikës Shqipërisë. Të mos harem që ligji i ushqimit i Republikës Shqipërisë në periudhën kur është bërë, ka marrë si model ligjet më të mira evropiane të ushqimit. Që ndërpres vetëm një moment, do doja, me lejen tuaj në fakt. Sepse ju vërtet po thoni për marketet në këtë rast që duhet i kenë. Ato mund t'i kenë, deri në momentin që e kanë çuar në magazinën frigoriferike, me gjithë dokumentacionin e mundshëm, për cilin po flisni. Problemi është çfarë më servir mua, ky qëndron problemi. Sepse inspektori i AKU shkon e kontrollon, i kanë rregullaj. Si dokumentacion mund ta ketë. Problemi është ajo çfarë më servir mua. Pulat shqiptare të prodhuara në Shqipëri kanë secila dikush sticker, dikush të kapur të këmbët etiketën, të cilën ty të detyron dhe ti e zbaton. Po këtë market, rrjet markete, që mund të ketë 10 markete, një market, një dyqan lagje apo edhe 100 markete. Pse nuk i detyron inspektori i AKU-s? Për të dy vlen pyetja. Unë mendoj këtë që Enriku tha shumë mirë problemin e gjurmëshmërisë. Gjurmëshmëria zhduket, ne kemi një shmangje të gjurmëshmërisë në situatën e këtyre mishave të ngrirë dhe të shkrirë që vinë në Shqipëri. Pra ne nuk arrim dot, nuk arrit të kapet, për gjurmëshmëria është një nga pikat kryesore të ligjit të ushqimit. Pra, unë mendoj që nuk qoftë AKU-ja, qoftë inspektorët e AKU-s, qoftë ju nëpërmjet këtyre emisioneve, qoftë shoqëria civile, të gjithë duhet të ngrihen në këmbë për këto probleme. Është një problem shumë i madh. Është problem vërtet shumë i madh. Unë shoh edhe një problem tjetër për shembull nëpër markete, që nuk mund të ri pa e thënë. Jo, patjetër mund të. Ne marrin prodhimet tonat, por duke qenë se janë të prirur nga problemet e çmimit, ato marrin me shumicë. Marrin me shumicë, çdo më thënë me shumicë. Me shumicë do të thonë siç vinë ato nga importi, të pa ambalazhuar, pa etiketuar. Fileto të pa ambalazhuar, etiketa është sepse është e kompanisë X. Rifugja, si më thonë. E marrin rifugja. Dhe fillojnë e proponojnë nëpër markete, pa pasur infrastrukturën e duhur. Dhe është ajo që thatë juve pak më parë, problemin e kontaminimit të salmonela gjithë janë shumë të rrezikuar. Sepse nuk kanë as ambiente për as teknologji. Dhe më të rrezikuarit jemi ne. Më të rrezikuarit jemi ne. Dhe kur ne e shohim dhe nuk reagojmë në këtë drejtim, atëherë kjo punë do të vazhdojë kështu. Duhet të gjithë të ngrihemi për këtë punë. Nuk mund ta, do të thonë ato që kanë për detyrë, patjetër që po ndërkohë edhe të gjithë ne duhet të reagojmë për këto probleme. Janë probleme vërtet shumë shqetësuese. Ju përmendët rastin e Konadit, po me ashtu është. Siç thoni juve, edhe siç e shikojnë edhe gjithë konsumatorët, kryesisht ata që konsumojnë te Konadi. Unë mendoj që ne duhet të vendosim në ligj, përfshirë dhe ligjin e ushqimit, një klauzol
ose mund të dali dhe si VKM që t'i përfshi të gjitha ligjet që prekin konsumatorin, që subjekti i cili tregton produktin në hallkën tjetër të zinxhirit furnizimit, te tregtari tjetër, qoftë ky tregtar me shumicë, qoftë tregtar me pakicë, përveç të dhënave të tjera, duhet t'i kërkoj subjektit tjetër kushtet në të cilat ky produkt duhet të tregtohet apo duhet të përpunohet. Dhe në momentin që bëhet kontrata midis tregtuesit dhe blerësit, aty në kontratë duhet, domethënë e them në kuptimin siç e thon anglezët must, se ka disa must, should, could, duhet që subjekti që ka shitur produktin te ty ka të drejtë të supozojmë të paktën 4 herë brenda vitit të vitet të kontrolloj ty se si e tregton ti produktin e atij. Patjetër. Sepse patjetër. Fundori të cënon edhe patjetër, ai më cënon mua. Po. Shkatërrohet imazhin, shkatërrohet rregullim dhe mua mbien shitjet, njerëzit kujtojnë se produkti im është me cilësi dobët. Këtë gjë e thash edhe Kodeksi Alimentarus i vitit 1991 e ka parashikuar me një klauzul që unë nuk e di pse nuk vendoset në ligjet shqiptare. Në vitin 84 ka qenë një debat shumë i madh në Greqi, jo në lidhje me ushqimet, po në lidhje me lubrifikantet që shiteshin bashkë me pikat e karburantit. Dhe në momente të caktuara, tregtarët e pikave të karburantit dhe të lubrifikanteve ngrinin çmimet e produkteve të lubrifikimit. Në një kohë që çmimet e karburantit nuk e lëviznin, po donin të fitonin këtej. U detyruan kompanitë që shpërndanin lubrifikante në pikat e karburantit të shoqëronin me rregulla, me kushte të caktuara, mënyrën se si tregtarët e karburantit duhet të tregtonin dhe lubrifikantet e paketuara në paketa të vogla, 200 ml, 1 kg e tjera. Ky rast shërbevi si shembull që të njëjtat kontrata të aplikoheshin dhe në industrinë ushqimore. Pra, blerësi i një produkti ushqimor përpara se ta përcjelli te konsumatori, qoftë konsumatori përfundimtar, është i detyruar të zbatojë kushtet e shitësit. Dhe shitësi ka të drejtë që disa herë gjatë vitit të shkojë të kontrollojë se si unë që jam blerësi e trajtoj produktin e atij. Dhe kjo nuk ka asnjë që mund mos bëhet. Është shumë e thjeshtë për të bërë dhe shumë e lehtë për të zbatuar. Le ta bëjmë të. A ju cënojnë ju marketet në raport me sigurinë, me imazhin? Natyrisht probleme ka. Për shkak të kushteve të tyre që thonë ju për ripaketimit e tjera dhe në produkteve në përgjithësi të pulës. Patjetër. Kjo është. Patjetër, pa diskutim. Problemi është që këto, juve thatë që pari kush është personi, kush është përgjegjësi për këtë punë. Unë thash që përgjegjësi jemi të gjithë për këtë punë, por detyre kanë autoritetet kontrolluese. Autoritetet kontrolluese. Në fakt ligji detyron OBU-n që të zbatojë rregulla, qoftë VKM, qoftë ligj për ushqimin. Por ama unë them edhe këtë tjetrën që pavarësisht se ka, nuk e di Enrik sa je zhënum, ka një VKM 434 që nuk është akoma së zbatuar, që rregullon në një farë mënyre problemet që po diskutojmë, por që për mua është e pamjaftueshme akoma. Unë them që duhet që ne që jemi qoftë biznesi, qoftë autoritetet, duhet të mlidhen bashkarisht dhe të vendosin disa gjëra më të sakta në këtë drejtim. Nuk është e pamundur ripar këto gjëra. Pse është bëra e VKM pa mendimet e grupeve të interesit? Nuk e di, unë mendoj që është bërë domthonë jam patjetër kanë qenë dhe grupet e interesit, përderisa sepse shoh aty disa probleme që ekzistojnë, që janë të pranishme. Po mendoj që prap duhet parë. Megjithatë, VKM e re apo jo? Kam përshtypjen se nuk ka asnjë kosto për një market që të vëra ato tabelat e zeza që i kanë kryesisht. Të prodhojnë 10 sepse
nuk importojmë nga 100 vende. Të thot, fileto pule, Brazil, Gjermani, Holland, nga vjen. Edhe 2-3 gjëra tjera që duhen më domosdoshme, ti mbajnë aty. Unë konkretisht shkova dje në një market. Shkova dje në një market. Dhe i thash, të kujt janë këto kofsh? Tha, të filan firme, të një firme. Dhe i thash, po, ti në etiket kishte një kështu çmimi kaq, edhe etiketa thoshte Zagori. Hajta gjesh. Edhe ajo thoshte është e kësaj. Pra në këtë drejtim, unë mendoj që edhe marketet kanë përgjegjësitë e tyre, sepse ç'a ndodh, një market merr edhe nga unë. Unë mendoj që ata kanë shumë merr edhe nga unë, merr edhe nga tjetri, merr edhe nga tjetri. Mua ka ndodhur në një market që s'dua t'ja përmend emrin, kam pyetur, nga vjen ky mish? Edhe më ka thënë që ne kemi kompleksin ton filan vend. Në një kohë që unë e dija që ai kompleks kishte 5 vjet që ishte mbyllur. Që s'funksionon. Ishte mbyllur fare. Dhe ai thoshte që ky është produkti im. Pra, mirë po, këto markete shesin edhe produktin ton që është etiketuar sipas rregullave që bëhet gjitha ajo punë, gjitha ajo gjë, po shesin edhe këtë tjetrin. Shesin filetot e ngrira fjalëve që janë të shkrira. Dhe kur i pyet thonë janë filetot e filanit. E filan firme. Sigur janë prodhim shqiptar. Sigur janë prodhim shqiptar, normal. Pra, janë filetot të firmës Tazem X. X. S'ka rëndësi. Ju preket një problem shumë të madh, që nuk lidhet thjesht me ligjin apo me aspekte teknike të tregtimit të produkteve, po prek më shumë mentalitetin tregtar që kemi ne. Duke filluar si konsumator, edhe prodhuesit dhe tregtuesit. Ne në Shqipëri nuk e njohim një koncept që është koncept tregtar, që vjen nga marketingu, që në gjuhën shqipe nuk është se ka gjetur një përkthim të eksakt, po që quhet merchandising. Çfarë është merchandising? Mënyra se si ti e tregon produktin në raft, në frigorifer, qoftë frigoriferi horizontal, qoftë frigoriferi vertikal, qoftë edhe në përstenda, në mënyrë që produkti të bëhet sa më i dukshëm për syrin e njerëzit. Për shembull, që ta bëjmë sa më të thjeshtë, produktet që i pëlqejnë fëmijëve duhet jenë poshtë, që fëmijët i shohin me sy. Produktet që janë për më të rriturit duhet jenë më lart. Mirë është që bukat jetë në fund, që ti kur të futesh në supermarket që të blesh bukën, ti kontrollosh gjithë produktet e tjera përpara se të blesh bukën, do të kuptosh se çka ka në supermarket. Ka disa strategji. Tani ne këtë merchandising e nuk e njohim. Dhe këtu te ky merchandising futet edhe çështja se si duhet të vendosen produktet e shpendve në frigoriferin horizontal. Këtu tani është çështja që prekëm edhe përpara, që jam unë që ta shes ty, që duhet të vënë kushte se si duhet ta vendosësh ti mishin e pulës të ai frigoriferi horizontal. Tani kjo gjë bëhet me kontratë. Dhe këtu tani ndërhyn autoriteti kombëtar i ushqimit apo uja, që thotë ti zotri që e ke këtë frigoriferin horizontal kështu, ku e ke atë kontratën me atë personin që ta ka shitur ty produktin? Ke apo s'ke njerë? Nëse e ke kontratën, është kjo gjëja këtu në kontratë si pikë? Nëse s'është kjo pika në kontratë, hajdeni ju këtu të dy ju atë tregojnë qefin. Deri në heqjet licencës. Kështu mund të rregullohen. Gjithsesi, unë mendoj që kush blen një fileto të tillë, të cilin e shfaqem edhe në pamje edhe për cilin po diskutojmë, një krah pule, cung pule, pulë të plot, e tjera, të cilëve u thuhet pule freskët, dhe një emër nga këta që ne e dim që nuk kanë stabilimente. Ne e dim jemi pak, por që sigurisht duhet ta dinë edhe tjerët, kanë përshtypjen se janë duke u mashtruar. Sepse pulat, produktet e vendit ka një etiket, edhe të huajat mund të jenë shumë të mira, shumë të pranueshme, të sigurta, cilësore tjera, por ne si konsumator mendoj që duhet ta dimë. Duhet na informojë e tregtimit. Po është edhe në ligj kjo, është edhe në ligj grani, po është puna sa zbatohet kjo punë. Sa zbatohet. Megjithatë, në lidhje me zbatimin kam përshtypjen se niveli është i ulët, ne kemi publikuar disa herë numrin e telefonit për denoncuar çdo kush problematika që ka me sigurinë ushqimore, me cilësinë e jetës në tërësi, me gjithçka pra që e kërcënon, është numri jonë në ekran që po shfaqet tani, janë rrjetet sociale, Facebook, Twitter dhe Instagram me qendra alert, alertnews.al. E tjerë,
Ndërkohë mund të denonconi edhe me email për të vijuar me denoncimet. Ne kemi një rast të ardhur para pak ditësh nga qyteti i Beratit, është diçka në fakt që nuk e kemi konfirmuar akoma, ne po e publikojmë dhe prandaj kemi mbuluar edhe emra duke qenë se nuk ishim asgjë të sigurt. Një infermier thot paktën e ka denoncuar në Facebook, në Facebookun e emisionit alertnews.al, ka denoncuar për raste bruceloze të shkuara kohët e fundit në spitalin rajonal të Beratit. Ai sigurisht i trembur nuk ka dashur të publikohet emri, ndërkohë ka publikuar emrin e një thërtorje nga ku shkojnë njerëzit të infektuar nga bruceloza në spital. Flet për 3 raste nga muaji gusht dhe deri në ditën që po flasim, gjithsesi nuk e kemi të konfirmuar. Nga informacionet që kemi, në fakt bruceloza më shumë prek njerëzit, pra është një smundje zoonotike që transmetohet nga kafshat e njeriu, prek njerëzit nëpërmjet nën-produkteve, qumshte nën-produkteve tjera, sesa nga kontakti i njerëzve me mishin apo me kafshën e smur. Gjithsesi ne kemi kërkuar një informacion Ministrisë së Bujqësisë, Institutit të Shëndetit Publik, do interesohemi edhe në Berat për këtë. Ndërkohë, profesori i njohur i mjekësisë veterinare, Kristaj Bërgjoli, gjatë muajve të verës ka pasur edhe një udhtim në Sin të Beratit, ku ka publikuar për rreth, mos gaboj, 54 raste kafshësh me brucelozë. Gjithsesi, ne do ta ndjekim në vijim për ditur qoftë edhe thërtore nëse është e kontaminuar etj. Spitalin e Beratit dhe siç e thash. A ke një koment për këtë? Ka një strategji në fakt nga Ministria e Bujqësisë shumë shkurt për ta mbyllur rastin e rrezikut të njerëzve nga bruceloza. Zot Enrico? Bruceloza është një nga 7 smundjet të detyrueshme për të vaksinuar kafshët, baktit. Unë mendoj që, për mua, si që shikojmë problemin, nuk ka bashkëveprim midis sistemit shëndetësor në Shqipëri, kryesisht sistemit shëndetësor primar. Më falë, vetëm, infermieri thoshte që nuk janë regjistruar, ka ndërhyrë pronari thërtorës, në spital nuk janë regjistruar. Nuk kemi lidhje midis sistemit shëndetësor primar, se është primar sekondar terciar, me institucionet përkatëse të zbatimit ligjit. Sepse automatikisht në qoftë se dikush paraqitet në spital me një rast të tillë, automatikisht spitali është i detyruar të njoftoj institucionet përkatëse. Në qoftë se institucionet përkatëse njoftohen, atëherë ngrihet grupi i kontrollit, shkon dhe vërteton vatrën. Unë do ta mbyll diçka shumë shkurt. Po, shumë shkurt. Unë mendoj që shërbimi veterinar në Republikën e Shqipërisë ka mangësi. Okej, zoti Papajani dhe zoti Ceko, ju falenderoj që ju bashkuat emisionit Alert. Shikues të nderuar, ky është fundi për ditën e sotme, do të shihemi bashkë të mërkurën e ardhshme. Ritransmetimi i këtij programi është të martën, në orën 15. Deri atëherë bashkë mirupafshim.